lule qëshie. Ndrojtja skuq facet, los me flokët, bus qesh në hie. Lule pjeshke, valzon vetëm, thur andra, zemra e thjesht. Lule qëshie, të rost të buzët, të qelq të ndjenjat, ti nuk e dije. Lule pjeshke, të thella syt, të ëmbla vitet, sekreti heshte. Lule qëshie, gësheti florint, molëzat të arta të buta ijet. Lule pjeshke, e vogël dora, zëri dashur, shpirti i prisht. Lule qëshie, fustani hol, e ngrite vetullën, asti se dije. Lule pjeshke, 16, apo më shumë, jeta qeshte. Lule qëshie, ti nuk e dije.